Mimloma, konsidero themelindjen e aparatit si kur thuhej se piktura më nuk do të ekzistante, ose do t'i humbte të relevancat që kishte. Në botën tash digitale, në kohën e internetit, fotografia si kur i ka dhënë një goditje, kushtimisht them fotografit, në kuptimin e asaj se sot se cili mund ta konsideroj veten fotograf. Çka ka ndodhur sot është një transformim jashtëzakonisht i madh, domethënë. Përmes kur dikur ishte fjala, në fakt sot është fotografia. Lajmi sot është fotografi. Një ngjarje është fotografi. Gjithçka pothuajse shndërrohet dhe është bërë fotografi. Për me fol për temën, për fotografinë, për artin e fotografisë, për ardhjen, për ndryshimet që ka ndodhur, sonte kam në studio mysafirin Burim Miftiu, i cili është fotograf. Burim, mirë se erdhën Prizma. Mirë se u gjej, Ritan. Ka shumë, ka ndonë një transformim shumë i madhë, dhe më thonë, në botë, në kuptimin e asaj që interneti i ka dhënë një dimenzion këj tjetër asaj që ka ne shohim, qështë perceptojmë, qështë kemi pa dje, qështë shohim sot, dhe më thonë, është diçka jashtëzakonshme. Edhe këtu fotografia është pothuajse në qendër. Ju jeni fotograf shumë herë, domethënë. Keni filluar me fotografi dikun ka fillimi viteve 80, nëse zgaboj. Edhe sot, domethënë, keni ecë në për atë periudhën të fotografia me film, nuk guxon me çel pa shku te mjeshtri pse të hub filmi. E deri sot ku mund është mi bërë miliona fotografi me ishly, dhe më thonë në të njëtjim fokus. Po, është mund të them se fotografia përjetoj një revolucion me teknologji digitale, edhe pse shumë fotograf klasik ishin kunder kësaj në fillim, e refuzonin, si kurse në fillim që refuzohej fotografia prej piktorve, kur u zbulua fotografia si mediu. Mirë po, unë mund të them se kjo me të vërtet mori për masa globale dhe imazhi, jo vetëm që është mbetet si imazh, mirë po është edhe forme komunikimit. Ajo ishte forme komunikimit që nga fillimi. Prej që u zbulua në ato figurat e para të vizatuara në për shpellat njeriut para historik dhe deri më sot. Mirë po, kjo teknologi digitale lekëson punën e fotografisë në aspektin se për para, për të patur një, për të bërë një fotografi, të duhet një aparat, një film, emulsione, laboratori dhe kjo kretë kjo procedur ishte ngulitur në një vend, në një studio, statike. Në statike, edhe nuk mund të komunikohej përveç se të vinte dikush edhe të shikonte një print, një fotografi të stampuar, ose të shikonte një ekspozit fizikisht, tot në të galeria, apo në ndonjë tjetër vend. Përderisa sot, fotografia krijohet shumë lehtë, është digitale, bile çdo njeri e ka në gjep nga një aparat fotografik në kuadrë telefonit dhe mund bëj imazhe. Ato imazhe mund t'i këmbej aty për aty në brenda disa sekondave dhe qasjen në këtë imazh mund të kenë 7 miliard njerëz në botë në përmjet rjeteve. Këta 7 miliard njerëz në botë, a jenë të gjithë fotograf, a konsideruan? Të gjithë bëjnë fotografi. Se dikur për me qenë fotograf, ka qenë një procedurë, një rrugë. Sot kështu shkon deri në një dyqan e bleni telefon, edhe a bosh me aktin e blerjes telefonit fotograf. Përderisa nuk mund të bësh shkrimtar nëse e blen një makinë shkrimi apo kompjuter, përderisa nuk mund bësh kuzhinjer i mirë nëse e blen një tenxhere të mirë, aqë dhe mund të bësh fotograf nëse e blen një aparat. Normal që fotografia kërkon përkushtim, kërkon studim, lexim, janë, do thotë, është
një prej arteve pamore, vizuele, e cila në këtë shekull dominon në artet pamore dhe në sferën e do të artit në përgjithësi bashkohore e kështu më radh. Për shikuesit, Burim Miftiu është nga Prizreni edhe jeton mes Kosovës, Amerikës dhe Shqipërisë në këtë trekansh. Her pas here ligjeron në Amerikë rreth fotografisë, rreth kësaj teme, dhe më thënë. Mirë, Burim, në planin e përgjithshëm, ky imazh i sot që shfaqet gjithandej, dhe më thënë, për shembul, ky digitalizim e ka transformu lajmin. Për para, dikush dhe duhet shkën të ta fotografon të në një pikë caktuar. Sot lajmi mundet me ardhë nga 1 nga 7 miliardë këta njerë që mund të kënë telefon, mund të vjen lajmi si fotografi edhe të cilin ti e mbështjel, ose mediat e mbështjelën edhe qesin si një lajmë. Edhe shpejtësia këtu, lunë një rëllë të jashtë zakonë shumë, dhe më thonë. Me gjithse, ka pas ta edhe marrë e gabime vëshpesherë është edhe shumë e madhe. Qka është kjo transformim në kështu? Kuna qënë në kështu? Po, teoritë, në teori, për fotografi, thuet se ajo fletë më shumë se 1000 fjalë, simbolikisht. Tani, fakti që ndodhë kështu, kjo përdoret edhe për lajme, sepse një imazh mund të paraqes një ngjarje shumë më shpejt se sa një tekst i formuar nga dikush. Imazhet sot, jo vetëm fotografi, po këto njerëzit kanë pajisjet e tyre në telefonat e tyre edhe video, edhe kjo transformohet brenda një sekonde, edhe ngjarja shumë më shpejt arrin deri te lexuesi. Prandaj është edhe koha kur nuk botohet më New York Times, nuk botohet Washington Post, nuk botohet koha ditore dhe gazetat tona tjera zëri. Në kuptimin letër. Nuk botohet sepse arsyeja është sepse lajmi vonohet, derisa printohet ajo edhe del në kiosk ditën tjetër, ti vetë që ke lexuar pas 5 minutave pas ngjarjes. Po, në anën tjetër është bën një stok shumë i madh i lajmeve të cilat janë harru. Po, prandaj edhe kjo po dominon në kohën tonë, do thotë imazhi. Imazhet tani janë shëndruar në formë të komunikimit, ajo ishte në fillim, prej që u zvoluan nga shpella dhe hieroglifet e piramidave. Ma dje rëndësin e këti komunikimit, ne edhim në 99-ën, të më thënë, ishin ato imazhet të cilat bënd që në përbot njerëzit të ta kuptoj me mirë edhe në një farforme të bënd me vigilend karshi problemet që pëndodhët në Kosovë. Po, pikërisht. Flitej për Kosovë, për problemet do tëtë që kishin vuajtjet e popullit në Kosovë, mirë po, kur u paraqitan imazhet e para të refugjatve, imazhet e kolonave të njerëzve, të vuajtur, të lodhur, atëherë ajo ndikoj shumë në vendisimin e komunitetit ndërkombëtar, sidomos Amerikan, që Kosova ka nevoj, Shqiptarët ka nevoj për ndihmë, sidomos ato pamjet e refugjatve dhe fshatrat që t'i gjishin. Ajo la një impact, një përshtypje shumë të thellë në opinionin, jo vetëm në qarqet zyrtare, por edhe në popullatën e cila filloj të reagoj, që të shpëtojnë këta njërës nga vojtjet. Prandaj, ashtu, sikur se theti dritanësht, do tëtë, si të them, vlera i mazhit vetëm se poritet. Nuk është imazhi sikur se dikur që për të treguar një ngjarje ose një mënyrë të jetës, por është edhe, do tëtë, një formë e komunikimit e cilë aty për aty mund të ndikojnë në ndryshimin e situatës. Mirë, do të flasim për, do t'ju pyes pak për John Millin, një fotograf i shquar shqiptari cili nifet pak. Nifet nga qarqet akademike, ka një qmim në Kosovë këtu që jepet qmimi John Millin, po pasaj do t'flasim pak edhe për veprimtarin t'uaj për artin që ju ushtroni tashë sa vite. Kështu, John Millin nihet në përbot,
ka një status të lartë. Ka qenë Miki Picassos, dhe më thonë, fotografit më të bukura të Picassos jenë të banë prej, jenë të realizuara pe Gjën Milin. Du të them, pse nuk e njohim ne Gjën Milin? Sepse nuk lexojmë. Sepse nuk jemi të theluar, nuk jemi të përkushtuar, nuk jemi të japim rëndësi. Kjo i bjen që shumë gjëra nuk i njohim ne. Nuk i jepim rëndësi, nuk dim vlerën, nuk dim se çka duhet vlerësuar e çka jo, është një kaos në përgjithësi në kulturën tonë. Nuk po them që ne nuk krijojmë, mirë po nuk jemi të vetëdijshëm për ato çfarë kemi. Jo vetëm Gjon Mili, po është edhe koleksioni i fotografëve Marubi. Po, në Shkodër. Por të kthehemi te Gjon Mili, Gjon Mili ishte fotograf, ishte i regjisor, poet, ishte, si them, artist, i cili jetoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, migroi nga Shqipëria për arsye se s'kishte mundësi shkollimi në Shqipëri dhe shkoi në MIT në New York, në Massachusetts dhe u bë inxhinier në fillimin e shekullit 20. Pastaj punoj disa vite si inxhinier dhe pas një kohë u konsultua me Faik Konicën, sepse ai në mendjen e tij dhe në zemrën e tij kishte imazhin. Kishte filmin, dashurinë ndaj filmit, dashurinë ndaj fotografisë dhe kjo nuk e linte të qetë. Shkoj u konsultua me Faik Konicën dhe ai tha: "Bëj atë çfarë zemra të thotë. Çfarë e ke në zemër?" Edhe ky e la punën në Westinghouse, aty ku punonte si inxhinier i dritës, edhe pse kishte punën shumë të mirë, dhe filloi të mirët vetëm me film dhe me fotografi. U bashkua me një shkenstar nga MIT, kolegu i tij, i cili kishte zvoluar stroboskopin, është një pajisje për ndriçim, për të në sekvenca të shkurtra kohe, e cila më vonë u përdore edhe për ndryqim, sot e kësaj dite përdore që të quhet blitz, edhe është një formë e blitzit e cila përdore. Është, do të më thanë, periuda kur Gjon Mili vendosi të përkushtohet plotësisht në fotografi dhe në dashurinë e tij. Ai asë që u martua, asë që krijoi ndonjë pasuri, të gjitha që ka fitonte. Për një kohë gjatë ka punu në magazinën Life, apo? Po. Life Magazine. Po, ai... Ka qenë mik edhe me Merlin Monroe. Po, me shumë personalitete të asaj kohe. Gjon Mili nuk deshi të punoj në revistën Life. Ai tha, unë do kontriboj, mirë po do kontriboj me kontratë, sepse unë do t'jemi lirë. Nuk dua të jem pjesë Life Magazine dhe ju të më tregoni se çfarë duhet fotografoj edhe si të fotografoj. Prandaj edhe nuk u punsua asnjëherë në Life Magazine, po tërkohën punonte me kontrata, kështu që ishte i lirë. Në Gjon Mili ishte i dhënë pas artit. Të gjithë e njihnin. Do më dhe nga Picasso deri te Marilyn Monroe, Arthur Miller, të gjithë. Arthur Miller bile i kushton Gjon Milit e përshkruan librin e tij Time Bands, një pjesë të librit ja kushton Gjon Milit dhe përshkruan Gjon Milin si një njeri të përkushtuar, mjeshtër i cili nuk krijoi pasuri në Amerikë, por krijoi kulturë, krijoi art. Cila është rëndësia e Gjon Milit që ne me duhet ta dimë? Gjon Mili fotografoi në Amerikë dhe bëri fotografi që askush s'i kishte bërë deri atëherë. Do më thanë është edhe inovator, prandaj edhe mbetet në historinë e fotografisë si një... Qka soli si ndryshim? Si ndryshim, Gjon Mili soli fotografimin, do më thanë, pikturimin me dritë. Pikturimin me dritë bëhej edhe më përpara, mirë po mënyra se si bënte Gjon Mili, ishte unike. Është një fotografi realizume me Picasso, ku Picasso pikturën me dritë? Po, është ajo fotografi që realizoi në shtëpinë e Picassos, në ateljen e tij, duke pikturuar me një... Minotaur. Po, me një poqë të vogël elektrik në ajer,
Do thot arriti që veprimtarien, do më than, ta përjetësoj në përmjet fotografis. Ai punimi i Picassos ekziston vetëm në fotografinë dhe jeton vetëm në fotografinë John Millit. Ajo nuk ekziston. Mirë po, Minotauri që Picasso e piktoroj, ishte një prej atyre fotografive që ai krijoi me Picasso. Kjo ndodhi kështu, është shumë interesant. Ky shkoi në shtëpinë e Picassos, me paralajmërim që do vinte, edhe Picasso dinte që do vinte një fotograf nga Life Magazine të fotografonte, edhe tha, unë jam John Milley, erdha t'ju fotografoj, edhe Picasso tha, mirë, më fotografoj, edhe, më din, baroje punën. Ky i tha, jo, unë duhet fotografoj në mënyrë tjetër, për të fotografuar, unë duhet të spjegoj një orë se si do të fotografoj edhe çfarë do bëj. E pastaj gjalli interesim në Picasso se çka do bëj, se vetë Picasso ishte inovator dhe vetë Picasso ishte, si të them, i interesuar për fotografi. Edhe pastaj John Millia spjegoi mënyrën se si do të fotografoj, i tregoi disa patinazhiste që kishte fotografuar për para me dritë në lëvizje, dhe Picasso si la shumë për shtipje, ta bëjmë, minirë, jo dhe duhet nesër të regulojmë në ateljen të ndë, ambientin dhe pastaj të bëjmë këto, kur doli ajo fotografi, Picasso mbeti i habitur. Bile, u krijuan një miqësi shumë e madhe mes Picassos dhe John Millit, ai qëndroi edhe në shtëpinë e tij, do thot një dy javë, do shta vizit, si vizit, dhe fotografon të tërkon. Bile, është në librin e John Millit, në autobiografinë e tij retrospektive, Photographs and Recollections, është një pjesë ku ai spjegon edhe ka fotografi se si Picasso në negativet e dështuara të John Millit me një thik të vogël ngrit dhe vizaton. Domethënë John Millit kishte negativ të vizatuara nga Picasso, të cilët fatkeqësisht gati se gjitha ato u zhdukën, u dogjën pasi atelje që e kishte John Millie në rrugën 23 në New York, u doqë. Dhe shumica e letërkëmbimeve, dhuratave, ka i kishte edhe punimet të Picassos që i kishte dhuruar, kishte letërkëmbime, kishte kujtime, kishte vizatime, të gjitha u doqën. Kështu që mbaroj edhe një kapitull, mirë po nuk u doqë vetëm fotografia. U doqë edhe Gjazi, u doqë edhe Duke Ellington, edhe Ella Fitzgerald, edhe të gjithë ata, sepse në fund të javës, John Millie i largonte ato pajisjet e veta në studio dhe hapte si përfaqen, e silte, a i kishte pianon edhe kishte instrumente tjera, vinin jazz muzicientët e New Yorkut dhe në fund të javës bënin jazz, jam session në atë kohë. Aty ishin prezent të gjithë figurat më të rëndësishme të kulturës New Yorkut të John Millie. Në çdo fundjavë. Pile ai gjiroi edhe filmin Jam in the Blues, që pastaj me atë film nga kompania Warner Bros. Konkuroi për, ishte nominuar për çmimin Oscar në vitin 1924. Interesant. Interesant figura John Millit. Mirë, kështu, ti kthemi pak punës që bëni ju, për shkak se mua më ka intriguar ajo çka ju ngacmon dhe çka fotografoni. Para praktikisht duhet të pyes kështu. A mund të themi që një fotografi kur të shohim mund ta përkthejmë edhe atë në mënyrën që mund ta identifikojmë fotografin me të? Fotografi është në fotografinë e tij çdo herë prezent. Edhe pse fotografon gjëra të ndryshme, a tregon fotografia personalitetin e fotografit? Po, absolutisht po. Sepse ai që di ta lexoj fotografinë, sepse edhe fotografia duhet pasur një aftësi për të lexuar. Varet nga bagazhi, varet nga nga informimi i shikuesit. Ai që di ta lexoj, ai mund ta shehë edhe fotografin brenda fotografisë së krijuar, sepse aty duket përkushtimi, duket domethënë angazhimi, talenti, aty duket karakteri,
aty duket, domethënë në punën e përgjithshme të një fotografi duket edhe orientimi i tij, thellësia e tij, identiteti. Padyshim që çdo fotograf jo po ai me përkushtim që e bën këtë punë, që bën sakrificë nga jeta e vet, nga familia e vet për të bërë diçka për të gjithë. Dhe për të këmbyer me gjithë, ajo duket aty, pa dyshim, nëse jo gjatë jetës e ti, ajo do të vlerësohet pas më vonë. Ju fotografoni njerëz, më kryesisht njerëz. Dhe këta që i fotografoni, do më thonë, nuk dalin para fokusit të aparatit juaj, do më thonë, jenë këtë rastishëm? Unë fotografoj njerëz, njeriu është subjekti kryesor, po jo i vetmi në fotografitë e mia, për arsye se ne jemi njerëz dhe jetojmë me njerëz, dhe për mua është me rëndësi shumë aspekti antropologjik, do të thotë aspekti psikologjik. Fotografoj njerëz në situata të ndryshme, në ambiente të ndryshme, spontane kryesisht, dhe mundohem që në çdo portret, për shembull, nëse fotografoj fytyrën e personit, atëherë të ketë karakter, të thellohem në karakterin e tij, ta gjej mënyrën se si ta fotografoj vetë personin. Për shembull, është Omer Kaleshi, piktori i mirë njohur, i yni i cili jeton në Paris. Edhe kom pas koha i vinte në këte. Një herë u morën vesh ta fotografoj. Edhe pasi do të më fotografon? Tha, do të fotografoj, thash, sikur se puna tënde, do më thanë pikturat e tua, sepse Omer Kaleshi në pikturat e ti dominojnë kokat. Dominojnë kokat e barinve, kokat e dervishve, kokat e... Koka njerëzish. Për atë arsye edhe i thash, unë do të fotografoj ty ashtu që të duket vetëm koka, edhe ashtu e bëra një portret, i cili i pëlqej edhe Omerit, po edhe është përdor për publikimet rreth librave të Omerit, monografi të ndryshme. Mirë, më ke tregu në një rast që për afro 20 vite i ti shkon në atë festën e dervishve, edhe fotografon. Dhe më thënë, mund është me shku një herë, dy herë, po 20 vjetë radha zi, qka kërkon atë? Në përmes fotografisë, qka kërkon, qka nuk e gjetë që shkon vazhdimisht atë? Është shumë interesant, ka shumë projekte afatgjate me cilët mirem. Do të ka për shembul puna e dervishve, apo të zhdukurve pas luftës edhe. Dervishët shkoj edhe fotografoj çdo vjet mirë, po unë kur shkoj të fotografoj dervishët nuk fotografoj dervishët si dervish. Mirë, po unë dua të fotografoj gjendjen psiqike të tyre, transin, dhe më thanë mënyrën kur ata mendja e tyre nuk është prezente. Edhe ata levitojnë psiqikisht mes tokës dhe qjelit, e humbin vetdijen, sikur se ata vudu që janë në Amerikën Latine. Njësoj edhe këta. Dervishët gjatë ritualit... Një farforme edhe ti futesh në lojën e tyne. Po edhe unë... Ata në trans, ti në trans. Po edhe unë futem aty në mesin e tyre, bile për arsye se fotografoj shumë shpesh, mua më lejohet që të futem në mesin e tyre, edhe derisa ata bëjnë ato ritualit levizjeve që kanë gjatë ceremonisë, unë po ashtu bëjë ritual me aparate dhe mundohem të kap të fotografoj transin, të fotografoj gjendjen shpirtërore të dervishit. Nuk e di sa kam arritur, edhe pse është vlerësuar shumë kjo serie fotografive, kam patur edhe ekspozita edhe në Amerikë, edhe në Gjermani, në Baden-Baden, edhe në vendet tjera, është një tem e cila kërkohet më shumë t'i prej me që të ekspozohet. Unë besoj që e kam arritur qëllimin tim. Ajo që më shtin të shkoj prap të fotografoj çdo vjet, është diçka e paspjegueshme. Çka ka te një fotografi që fotografon një dervish, ose një grup dervishve,
kuptimin që i fotografon një qëtë para aparatit dhe këtë dhënë, edhe ritualin në të cilin ti fotografon. Ku dalën? Çka gjenë të njëna që nuk gjenë të tjetra? Fotografit e mija, për shembul, njëherë u ankua kë shehu i teqes që sa vjetë po fotografoj edhe asë njerës ju kam sjell fotografi. Unë nuk jam fotograf që shkoj, i fotografoj, i ngri ata, edhe ata duke në ashtu bukur interesant edhe ja u tregon atyre. Fotografit e mija të dervishve duke në të tmeshme. Nuk janë për të vendosur në teqe aty si dekora, po. Fotografit e mija janë një psikoanalizë, është një studim, është një thelim, si të them është një aspekt krejtë në dryshe. Një gjendje ju është zakonshme e dërishit. Prandaj edhe pas asaj ankese, unë i kam bërë disa fotografi, edhe i kam thënë, edhe pregatita një album, ja, thash, kjo është dhurat prej me, ju pëlqej shumë. Mirë, po ato, nuk ishin ato fotografi që ishin në zemrën time, në mendjen time. Ato ishin sa për t'i nderuar ata, edhe falen nderuar në një mirë. Mirë, po, ato fotografi tjera janë, nuk janë dekorative, janë... As vetë nuk di pse fotografoj çdo vjet edhe pse vazhdoj të fotografi. Kam me mija fotografi me mija, mija fotografi në film, në slajde, në teknikat të ndryshme edhe tash në kone fundit edhe digitali edhe ato vetëm i, si të them, është diçka i paspjeguashme, është ushqim në fakt. Po, mirë, është ushqim, nisëm të iksaj. Për shembul, shkojmë... Fotografon kryesisht njerëz. E kryesisht këtu jenë të moshuar. Jo gjdoherë, po në shumicën e rrasë. Edhe du të them, qka dënë me marë prej asaj me vendosën fotografi, prej asaj gjendje spontanën të njerëzve? Fëmijët janë dhe pleqërit, kur njeri u futet në një moshë të pleqëris, janë më spontan. Janë vetëvetja e tyre, sepse ashtu edhe thonë, kur plaket njeri u bëtë si fëmi. Prandaj unë në ta gjej më shumë sinceritet, më shumë spontanitet dhe karakter të gjitha ta. Prandaj edhe fotografoj më shumë, do tëtë motivet e fotografive të mija janë më shumë ka. Mirë po, fotografoj përveç njerëzve edhe motive tjera. Ja, për shembul, unë gjatë luftës nuk kam mundur të fotografoj. Kam punuar për organizatë humanitare, ne ndihmonim fshatrat me ilaçe, pasi që u shkatroheshin nga okupatori, ndihmonim me gjëra ushqimore dhe ilaçe. Mirë po, unë asnjëherë nuk e nxora aparatin të fotografoj. Në fakt, unë kam fotografuar edhe gjatë luftës. Personat caktuar, portrete gjitha. Mirë po, jo ato nuk mundesha. Mirë po, pas luftës, prej e gjitha mënyrën se si ta paraqes luftën, si ta paraqes terrorin, shkatrimin, vuajtjen e popullit, gjitha ato që përjetuam. Përdora manekinet dhe të vitrinave. Më duke shumë interesant, ishin me gjymëtyrë të qara, me coptuara, edhe... Që ne ju themi kukula. Kukula të vitrinave, për shambull. Kudo që i gjeja, ka 20 vjetë që i fotografoj ato, edhe kam shumë të fotografuara, edhe jam munduar të zbuloj karakteret saktuare të kukula të manekineve. Karaktere që me të vërtet kur i shikon në fëtyrë duke ndryshe. Prandaj, është një projekt të artit bashkohor me cilën tash edhe do të prezentohem në Galeri Nacionale në Shkup me një ekspozit të artit bashkohor, jo vetëm të fotografisë, ku do ketë edhe video, instalacione dhe ready-made. Do të thotë kështu, kur shkon në dyqan shqitore për të blerë veshmbathje, ti shikon vetëm në ngjyrën, modelin, dizajnin, çmimin, edhe asë njerë nuk i shikon ato manekine në fëtyrë. Asë njerë nuk të kujtohen. Ato jenë të shpërfillshme. Po. Mirë po, nëse e merë një manekin, edhe një kukëll, edhe e fut në galeri,
edhe nëse e fotografon, edhe e printon, edhe e sjell në galeri, atëherë shikuesi i cili vjen në galeri, asnjëherë nuk shiton veshmbathjen e tyre, asë ju regjistrohet në memorie. Ata shikojnë vetëm karakterin, fytyrën. Po është loj, është loj psikologjike. Është loj, si them, është loj psikologjike nëse nuk e ke qëllimin për konsum, atëherë në galeri është qëllimi ngritje kulturore, ngritje shpirtërore, ushqim shpirtëror, ti konsumon karakterin e manekenit, do të thotë nuk konsumon veshmbathjen që ajo reklamon. Do më thënë, është një projekt konceptual. Pa ka shumë kje po duke si kur me qenë të dy shampi, që do që me rjasht rrugë e fundikun, në një galeria e buhet vepër arti. Po, pikërisht është ajo formulë ready-made, do të të merë dhe e vendosë në galeria dhe përsta e ndryshon funksionin e vetë. Po, fjallin e kishim shumë motive, do të të unë edhe kryoj instalacionet ndryshme, edhe i fotografoj ato, e pastaj i shkatroj, mbetet vetëm fotografia si dëshmi, edhe pastaj fotografinë e ekspozoj ose e përdor për diçka. Është fjalla për shembul të Skënderbeu. Ishte një konkursi fotografis, një konkursi artit në Galeri Nacionale në Shkup për me temën Skënderbeu, sepse arinte Skënderbeu skulptura e Skënderbeut arinte në Shkup për mendorja. Edhe unë mendova çfarë mund të bëj unë. Unë shkova e fotografova për mendorën e Skënderbeut në shesh. E pastaj në bardezi ato i fotokopjova gjitha, edhe në fotokopja ato u zbehën edhe mbeti ajo si grafik. Pastaj vendosa një instalacion në studion time, këtu në Pallatin e Rinis, para një kohë, edhe e regulova ashtu ambientin që ajo të duket diçka shumë unike. E fotografova, edhe pastaj e printova fotografin, u bë një realizim shumë interesant, konkurova, dhe unë ashtu komunikova me atë ngjarje kulturore, me mënyrën time. Tani bëj eksperimente në shtëpi, pregatitem për këtë ekspozitë dhe edhe çdo mëngjes ata antarët e familjes kur zgjohen nga gjumi, çuditen me kuzhinë, çka ka ndodhur në kuzhinë, se nëpër tenxhere ato nuk është zi e razgjë, po ka një fotografi në fund të tenxheres, e mbushur me ujë, edhe ka ato sende çuditshme mbrenda në tenxhere. Është, domethënë, punë kreative, punë imagjinatës, punë e, si të them, mënyrës të të shprehurit. A fotografia shkënd? Nuk, në asë një mënyrë jo, është ushqim shpirtëror. Fotografia shërben, po edhe shkencë faktikisht mund të shërbej në shkencë. Mirë po, fotografia është edhe dokument. Mirë po, fotografia për mua është mënyrë të shprehurit. Përveç që ta zonë e fotografon një njëri të moshuar, në një gjendje spontane, qatë fotografi që ti dënë me ekspozu të këtë tjerët, qka dënë me ju dhanë këtyre njerëzve të cilët e konsumuin këtë fotografi, e shikuin? Është, ka qenë një roba qeps, i cili endej në për qytet, i cili e kishte, unë e dhja paka shumë historinë e ti, i cili e kishte verbuar një sytë të ti kur ishte, kur punon të me Gjilpër. Ai, si duke, nuk kishte antarë të familjes dhe askush nuk kujdesej për te. Ai dilte edhe endej në për qytet. Çdo herë që shihja, unë ulesha me te, bisedoja pak ishte nevoj, ndiste një cigare, do thotë, këmbeja, do më thanë, komunikoja me te, edhe pastaj e pash si një motiv shumë interesant për fotografi dhe fillova ta fotografoj. Mirë po, fotografia që arrita ta bëj, që shumë e vlerë me të është, a ishte duke pritur në një stacion autobusin e qytetit. Mirë po, ishte koha shumë e nxehtë, aja kishte këputur nga plerat, kishte marë një qese të kafes, edhe prej asaj kishte bërë një kapel, që për të mbrojtur nga djeli.
A ishte në mosh të thell, edhe nuk ishte edhe shumë i vedishëm. Mirë po, a i kishte qëndruar aty në stacion edhe prapa ti ishte një femër e bukur e reklamës, reguluar, standarde, me ato bijuteri, me frizur të reguluar. Unë e pash atë kontrastin, e pash, do thot, fundin e jetës të Jasharit, e Jashari kishte emrin, edhe e fotografova aty. Dhe ajo fotografi për mua është një prej fotografive ikonike që flet më shumë se një mbi fjalë. Jeta, kuptimi jetës, kushtet ekonomike, situata, vetmia, gjendja emocionale, pleqëria, e shumë kontrastet sociale, e shumë gjëra tjera. Për shembull. Kohëve të fundit të më keni thonë që jeni të dashme punu me ndryshu pak formatin e të bëmit fotografi. Po, unë derisa kam qenë atje në Amerikë, me një koleg, kemi punuar një periudhë të shkurtë fotografi Platinum, Platinum Palladium, që është një prej procedurave fisnike në fotografi, është përdorë para 150 viteve, dhe është një prej mënyrave ku fotografit stampohen drejt për drejt nga negativet e mëdhej në letër. Mirë po, letra nuk është letër, është 100% pambuk, letër nga pambuku. Dhe është një emulzion nga platina dhe palladiumi. Palladiumi përzihet për arsye se është më e lirë dhe platina është e shtrejtë, prandaj edhe është si një kompromis. Mirë po, ato printime që bëhen, janë, kanë një karakteristik që e kanë jetën shumë të gjatë. Ato, një fotografi e tillë jetën gjatë? Po, kanë jetë gjatësi deri në 800 vite. Edhepse fotografia nuk është zvulluar më shumë se para më pak, se dhe të 200 vite, mirë po, teknologjit shkencore kanë vërtetuar se ato printime kanë gjasa të jetojnë deri në një milenium. Interesant. Edhe, për atë arsye, nuk e humbin kualitetin. Nuk zbehen, nuk e humbin kualitetin, sepse çdo fotografi e printuar, çdo film, çdo gjë, pas një kohë caktuar, ajo zbehet, shkatrohet, sepse është një emulzion e cila me ndikimin e lagështisë dritës, ato zbehen. Mirë po, ky printimi platinës, ajo qëndron më zgjati. Edhe ajo më ka lënë përshtypje, prandaj edhe në Amerikë me një koleg kemi bërë këto printime dhe mirë po është problem pa kjo punë, sepse për të bërë një platinum fotografi, duhet fotografohet me një negativ të madhë. Mund të paramendoni tani është ai filmi sa është i vogël, e tani duhet negativ i madhë, për negativ të madhë duhet aparatet të mëdhaja, duhet pajisje, do të gjigante. Gjigante. Aparatet të mëdha kishte në historitë fotografisë, ato përdoreshin në fillim. Mirë po pastaj ajo i formatu zvoglua, sepse u rrit kualiteti edhe u rrit cilësia e kësaj, edhe arriti deri në, të më thanë, telefon, kësi aparat fotografik me film, aparat gjepi. Tash është koha kur unë jam interesuar dhe kam dëshirë që të vazhdoj me këtë teknologi të vjetër e cilë është përdorë para 150-200 viteve dhe me qëllim që të transformohen imazhet e mia për një periudhë më të gjatë të armes. Mirë, për fond, ju në tregut raportin që keni ju me imazhin, me fotografin, me ata që ka ju fotografoni. Ndjeshmërit e tua në raport me të, njohurit e tua, imaginatën të gjitha. Tash, ju e një fotograf, jeni artist edhe hap një ekspozit. A keni vrejt të lesh raporti tash i këti që komunikon me fotografin, a i që e shë, që është, që janë njerëzit që ju fotograf, njerëzit që vinë me po një ekspozit. A, po, që ka du të them është, a kemi, qëfa raportin ndërtën, ndërtojmë ne me fotografin, kër i shohim ato? Është shumë interesant. Dhe më dhanë, ekspozita është mënyra kur unë investimin tim kohor, jetësor, jetën time, mënyrën në cilën unë e bëj, konsumoj, ulumtoj, e këmbej me të tjere.
Ai është moment shumë me rëndësi, sepse, ja të themi kështu, ishte një ekspozit që e kisha në Bregenz të Austrisë, bashkë me artistët tjerë të Kosovës edhe në një muze. Edhe çdo kush e kishte hapësirën e vetë dhomë ku e ekspozonte. Unë ekspozova projektin tim Remembrance, kujtimet. Ato të kujtimeve të luftës, nëpërmjet manekineve. Dhe ato ishin të renditura në një formë të instalacionit. Dhe nga galeria më kontaktuan edhe më treguan një ngjarje shumë interesante. Ata thanë, erdhi një grua në mosh, e cila për të vizituar muzeun dhe galerin. Dhe ajo të qëndroi para punës tande, para punimeve, një kohë të gjatë dhe pas një kohë thanë i ra të fikt, do të thotë u alivanos. Hospitalizuan, shkoi dhe ditën tjetër u kthye ajo prapë. Edhe erdhi me kërkesë që një nga ato punimet e mia ti blej. Edhe ata të galerisë e pyetën çfarë ndodhi dje, si ndodhi ajo, si jeni, si po ndiheni sot. Edhe ajo ju shpjegoi atyre, tha, unë kam përjetuar luftën e dytë botërore, jam nga Gjermania, dhe deri në këtë moment, unë jam shmangur mendimit të kthehem në atë kohë kur unë humba familjen tim e gjitha ato ngjarje. Edhe në këtë moment, a kur dje erda edhe e pash një fëmijë në fotografi, një manekin e fëmijë në fotografi, tha, unë u shtangova sepse ajo pamja, ajo imazh, mua më ktheu në luftën e kohën e luftës së dytë botërore, edhe më kujtuan gjitha ato mendime që shmangesha të thellon edhe të mendoj, edhe mi përkujtoj të gjitha. Edhe tani, kishte thënë, jam e shëruar. Tani mund të mendoj për çdo gjë, prandaj edhe dua ta marr këtë vepër, ta blej dhe ta kem në shtëpi. E pastaj kishte kërkuar edhe kontaktin tim, ne komunikuam pastaj, edhe mua më aq sa më erdhi keq që ajo kishte përjetuar atë ngjarje, aq edhe më erdhi mirë që kishte gjetur në një farë mënyre satisfaksion kurim në atë. Po i bjen kjo burim që kur të shohim një fotografi, nuk është se po shohim vetëm një fotografi, ose më së pakti po shohim një imazh të ngrirë. Imazhi që është statik i ngrirë, në fakt, nëse e lexojmë më gjera, është më fluid, është më i shtrirë, flet, komunikon. Pa dyshim, Si pas me një imazh në një vend ku ekspozohet, e ka vlerën e vetë në bazë të asaj se sa ngacmon, tërheq vëmendje, i preokupon mendjen e vizitorve, sa gjatë të mban para vetes të mendosh. Ka pamje shumë të bukura, për shembull, ka punime shumë të bukura. Njeriu futet edhe dhe, u, sa bukur, sa mirë që nga kjo atin, sa ngjyrë, edhe kalon shpejt. Mirë po, nëse ti shkon në një ekspozit, edhe diçka e pas pjeguashme të ndalë para një vepre arti, edhe të ngulit aty, edhe të shtin të mendosh, të fantazosh, të kthen kujtimet, ose të ngacmon, të stimulon në një farë mënyre, atëherë ajo e ka efektin e plotë, që është edhe qëllimi i artit, të ngacmojt. Për mua, prandaj, ky komunikim që krijohet, dhe më thanë, në mes të shikuesit dhe pamjes, është esenciale se si do të ndërlidhen ato. Prandaj, aty është edhe vlera e krejt artit. Mirë burim, falënderit, këta ishin minutat që i kemi nda, falënderit shumë, që na folje rrëth fotografisë, rrëth imazhit, në të cilën sot jemi të rrëthuar, dhe më thënë, si kur në këtë studio, edhe jashtë, dhe më thënë, në një farë formë e bota, është bërë një farë studio e madhe me plët aparata. Po, absolutisht, unë edhe, kështu, po ju tregoj edhe një ngjarje tjetër.
Unë, si tem, fotografia është instinkt. Ti del me aparat fotografi të këtë fotografosh. Mund të mos fotografosh asgjë, ose të fotografosh, e mund të mos kesh asgjë me vlerë në te. Njëherë isha në Fushkosove dhe pasë e parë që nuk kështu mirë, po unë des një sinjal në mendjan time edhe diçka më thoshte e vazhdo edhe hinë në atë rrugë aty djatas. Hinë në atë rrugë djatas, derisa 4-5 orë s'kisha fotografuar asgjë interesante. Në atë rrugicë aty filloi teatri. Ai teatr që thua ti krejt bota është teatr, po është edhe ai teatri që ndodh pastaj para teje. Doli njëri një fëmijë i vogël me një monocikël, me një bicikletë, me një rrot si në cirk para meje. E fotografova. Pas aty dolën edhe fëmijë tjerë. Njëri filloi të vjerej në disa hekura. U bën një ambient i mrekullueshëm, unë fillova të ndihem si në teatr, edhe ashtu u plotësua dita ime. Prandaj edhe unë ju falenderoj për ftesën në studio dhe ju dëshiroj edhe juve suksese. Faleminderit Burim, faleminderit që erdhe, edhe ndodh këtu me ne. Faleminderit shumë. Që unë dëruar ishe me Burim Mifti, unë fotograf, artist, se kur të themi fotograf, disi veç e koncentrojmë, ligjerus me korrespondencë mund të quajmë në Amerikë, në për universitetet të ndryshme kuftohet atje, për me ligjeru për fotografin, për imazhin. Faleminderit që ishe në Prizma. Burim, faleminderit shumë.